Më në fund OBSH jep lajmin e mirë, koronavirusi në botë po ngadalësohet. Më në fund Organizata Botërore e Shëndetësisë jep një lajm të mirë për sa I përket pandemisë së koronavirusit, e cila prej muajsh ka mbërthyer botën. Sipas OBSH-s, pandemia e COVID-19 po ngadalësohet në botë, sidomos në kontinentin amerikan. Pandemia e koronavirusit po ngadalësohet në botë. Në këtë konkluzion ka arritur OBSH duke krahasuar të dhëna dhe rasteve të reja dhe vdekshmëritë javë pas jave. Më shumë se 1.7 milion raste të reja dhe 39.000 viktima ja regjistruar javën nga 17 deri në 23 gusht, ose e thënë ndryshe 5% më pak të infektuar dhe 12% më pak humbje jete, krahasuar me javën paraardhëse. Ngadalësimi është duke u vënë re kudo, përveç se në zonën e juglindjes së Azis dhe pjesën e Mesdheut lindor. Në dy zonat e fundit, rastet e reja me COVID-19 janë rritur përkatësisht 4.06% dhe 4.28%. Në kontinentin Amerikan, rënja e të prekurve të konfirmuar ishte 11.35% në Evropë me 0.9% dhe në Afrikë me 8.4%.